Gjeneta Fetau, ish finaliste e edicionit të tretë të shtëpisë më të famshme në Kosovë, ka tërhequr vëmendjen me një rrëfim të papritur që po bën xhiro në rrjeteve sociale. Në një bisedë gjatë një live në TikTok, ajo ka ndarë përjetimet e saj të fundit duke lënë të kuptohet se ka filluar të dyshojë për magji të zezë. A beson se hire? Po më duket që dikush më ka bërë diçka në këtë banesë. Si vi në shtëpinë time nuk flej kurrë rehat. Shoh ëndra, njerëz që kurrë si kam parë. Armiq që di që kam, çdo ditë nga 10 më shtohen. Nuk është mirë mos me mujt me flet në banesë. Në pushim, hotel në Shqipëri, banesë një shoqës, gjithë flej normal. Kam hall të madh, e kam thirrë një pastruese, e kam pastruar në të gjitha anët sepse mendoja mos ka qit dikush diçka. Asnjë gjë. A me shku te hoxha, është shprehur ajo. Përjetimet e saj të çuditshme dhe netet pa gjumë si pasaj nuk lidhen me stresin apo lodhjen, por me diçka të errët, që ajo beson se ndikon në jetën e saj të përditshme. Nëse Gjeneta do të zgjedhë të ndjek rrugën e besimit të hoxhallaret, siç e ka përmendur, apo do të kërkojë një zgjidhje tjetër, kjo mbetet për të parë. Nga ana tjetër, na duhet të kujtojmë se Gjeneta Fetau është një personazh mjaft i dashur për publikun, ku deklaratat e saj menjëherë kapin majën e portaleve. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.